Hajde me Kerimin. Qikës dush me ja lshu Edës. Ja, po. Mulanin. Mulani është për fëmi. Pes rosat. Mulanin edhe 2-3 vjetë. Që Kevini të plotësu kupona. Fiskal. O, Kevin! Kevin! Qysh ke kalu në Verona? Qyre more, italiani vockël? Italiani, Romeo dhe Julieta, Romeo dhe Julieta, vish ai ven më ka ra në sy. Trakla, lujta me emër tonin, për inati veç me qitë në probleme. S'ka lidhje, e qkyjone, me bo me dalë. Respekt, Kevin! Mirë se... Inshallah fiton, inshallah fiton Trakla, apo? A thush që me fituna, a m'leni a? A lejohet? A lejohet një pistë madhe. Një pistë madhe lejohet. Kevin, si je e mirë, si kalove? Na dëgjon? Vallaj, Trakla, mirë jom, jom i ftofëm, nuk po më kalon e ftofmja. A, po. Marova Po, në përmjet, nalesh. po mirë jom, kështu, po kom energji të mirë, po pa kolle, po më gutë se dhe ethet, qyre Trakla ethet dhe dashnisë më kanë kopë. A, bo, pse po më O, kopin Kevin. mu të shpia? Nuk të kalon kur nuk nalesh dhe nuk pushon. E, Trupi ka nevojë me mush baterit, me mush me energji, me pushu shumë. Qëto 30 që e ku në Itali, 30 do ashtë me pushu. Lotin, qysh je Lotin të? Mirë te, Unë e pushoj gjithë. ma nxerrat nanën e Reloadi brendshme. është emision i pushushëm. Na nuk Reload. lodhem. Jo, në reload me pushu, se s'kishe mujt, po... Reload. O, kallzëm shkalove në Verona, bre. Hajde bre, hajde bre. Na i Edhe Italia. në koma o konë logët, a? Vallaj, jom knaq, po a din ku jem bo nervoz Trakla? A, Në Veronë, pse? në Itali. A din në... He. A din në autobus aty, Po? i patëm një grup pejone, do aba, do maki, i thëshin njona tjetrës, që ka më moni për i noti, vësë më ka bëja i gore me pej. Po berish. Po lem Jo, maki, maka. Edhe Trakla, unë e Po, bëjsha qa- kishim ka vlen gjëm ato, për i nati temin, ja bëjshin në mërzveti. Valloj Trakla i mire, i hareshëm, e i bukure, halal i kuftën atë energji, unë ja bëjsha, kom mundësi mos me m'pegu, lem një t'lej, lo. Po te pas ke pas pi gjelozi, zot Çdo djalë. Trakla, për i nati temin të lëvdëshë. Ko ke smu pi gjelozis. Po, dhe. Pse kështu? Që ato më kanë bo nervoz. Ju kanë bo të fola, po ashtu Trakla, se s'po ju dëgjoj mirë pak zhurëm, se Aha. pse s'ju dëgjoj mirë ju kallzoj tash, ju kanë bo të fola policët dogana e policisë të Kosovës në kofe aty. Ej, Hajde, faleminderit edhe na. Ndoshta i përshëndesim ju shumë. përcjellim çdo ditë. Kujt pja boj me dorë? E pse s'm ka jo dëgjoj mirë Trakla, ka Se s'jem herë të fol. është se sot jena në pikën e parë të Kastratit, A, si pika na kon kur ma herët. Okej. Dhe më thonë sot për herë të parë jena te Gani Daci. Rruga Gani Daci në Kastrat, Kastrati pika e parë e Kastratit. Okej. Mujna më shku pak në A pe merr fjalën tash, Qysh pika e mos t'i parë? lojmë se Po, ti pas ka në shumë vetura, pe- mos t'i lojmë me prit. Merre fjalën edhe vazhdo me... Po, moti është me shi Trakla. Okej. Na kanë befasu vetura, se kena prit që ka me pas ma pak, po gjithmonë në Kastrat, shumë, shumë. Qysh je? Hajde Berish, se po më vjen si zoj, ma shpejt Berish. Apo duket kameramoni su kërzoja jo? Ja, zotri, Qysh je? mirë, Këto ditë me shi, mirë, këto zgjedhje, a ju mënun? jo, A u gëzove? Kush fitoi a jo? Mos më kallzo le se mos ti ka politika. Cilën fjalë e përdor më shpesh në ditë? Kallzëm. ma shpeshti, apo dhe në shtatë, zotri, Apo din. Pse? po mund na më spiku. Çka ta sill muhabeti me përdor apo din? Përgjithsisht, ndoshta, se di, veç, na ja Apo kur di. du me spjegu diçka, apo dhe? Apo din. Apo din. A bën nervoz dikon kur tjetë të thon apo din gjithmonë? Ndoshta, Veti se na shtat kallzojnë. Trakla për ndryshe, i kena edhe pizzat, harru me cek edhe derivatet 15-15, sot kena mi shpërndo, edhe qeni 15 në 15 derivate, për ndryshe në këtë javë, deri në përfundim të javës, Kastrati i bën disa vite, sa vite i bën Kastrati? Mos e div çdo lepi pune. Sa vite, sa? 33, 33. Ku 33 vjet o ka thot. A ka mirë? Për pak e ka qëllu. Për pak ja ka qëllu, sa? 30 i këto. E, Tragla i bën 30 vite, Kastrati, se nuk e di të asën e punë zera. Përshëndetje. Qysh je? Mirë, faleminderit ju. Si po mirë, jam mirë. mirë. Më kënaq me naftë tana jetë. Po është një zë. Vallaj, veç edhe marr edhe pak on jo. Për një me? Po vallaj. Qëre, se në një në sy e di, a ka mirë, a ka keq. Jo, veç atë me shime kartele sa kom ble. Ja, ja. Sa vite i bën Kastrati, shtunën? Valla më doke 30. A, u, i përgatit gjëti. Se një picë, shkon mundesh me hongër tek e, pika me bowling. A bën nestra me hongër picën? Kur dush ti mëre, unë sa për ishit e din. Veç aty në vijë thuje mixha Kevinit. Se s'lojnë ndrysh. A bën mi bën të fole daj strakel? S'ban. A bën a a jo. Strakel që bën? Ha, ha, Po. Bëni të fola. Bëni të fola. Daj trakel. Që ma sho. Një pe bëjshë, bra. E kam Edhe traklat fola po të bën. Edhe të tanitin e kam e ndëgjoj. Faleminderit shumë. Me Dukagjinin pe mas luftë jemi Po, marë, jo, marë të mirë jem na, të mirë jem. Të mirë. Ja, marë, së s'besoj. Qysh je? Po ku je, more? A je gjallë? Qa e vëlloj? Vëlloj, mirë, po ju thom këtënve të Kastratit, me ma pru një tavolinë gjatë. E gjithmonë me bo këtë, jo me kere, po me, or, me ardhë me pi ka një kafe na bashkë me një tavolinë, po hala s'm ka një gu. So, po knaqe muhabet live qështu. Këta muhabet bojnë, Po, dhe. prica janë Sa vite po i bën Kastrati, më ish me ditë? 30. Qysh me din, kush po të kallzon qështu? Shtu jem le, jem rrit me tana. Cilën fjalë e përdor ma shpesh në ditë? Tung, Qysh? tung. Tung. Po. Qysh e po thu Kastrat, kesh ka t'i jap dy. Që një 15 me 15, që edhe një picë. Wow! U mush trakla, u mush. Këta nuk pe dini se unë jam kthy në Kosovë janë 5 të mëngjesit. Open the window because I can't to talk. A mujna me lujt? Sa vite po i bën Kastrati këtë javë? Sa, a din? S'pe din, s'pe din, po në këtë mënyrë na 30 vite i bën. Faleminderit shumë, respekt. Qa ndodhi Berish? Del anaj, del anaj. Qysh je? Mirë ju, e Mirë, mirë. mirë ti? Si po kalon? Zajt e baske po ku? Po e dheza pak se ftohtë. Apo të harxhon, atë harxhon klima nafta jo. A është e Ja, vërtetë? me benzin është. Me benzin, po atë harxhon Harxhon pak, po harxhon normal. derivate me një fjalë. Po, normal, harxhon. Ku e mush? Kastrati. Ua, bra. Sa vite po i bën Kastratin këtë javë? Në 30 vite. Kush të ka kallzu? Kom pa në Facebook, në internet. Mm, mm. Që një picë. Edhe në një 15 me 15. A, a ki, a ki hongër picë ma herët? Jo, para që një javë gaz, se mungu. S'ki hongër picë, po në Kastrat, po du me thonë. Po, dhe, po, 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 Kastrat. Pse të pëlqen pica në Kastrat? Po, është e mirë. Cilla, cillën e merr? Ë, zakonisht shtëpisë. Shtëpisë, me Po. këpurdha, me përshutë. Po, me shuta, me të gjitha të Mm, mira. Mundtove. Hajde bro, ej, faleminderit shumë respekt. Berish, qëra më resa ki Rigard. Mbare, është mbare. Përshëndetje. Përshëndetje. Ku je? Pauli edhe Qysh je, a i kini edhe të Mirë. bërë që atë me Po, më po ti jepi mishmës me këtë na. Ha, qysh. Po bidan. Po, po, hajde. 10 vija janë mish. Jo, sa ti ish, hajde. Faleminderit shumë. Ke kthejmë asë një mi. Po, Jena live. Që, e, përshëndetje. Përshëndetje. Sa vite i ka Kastrati? Ndoket 30 vjetori sot. 30 vjetori, ja sot jo, po gjatë javës, në fund javë, a mos ta. Bravo. Cilën fjalë e përdor më shpesh ti? Pa, Allah, tash po di. Në ditë. Ose në punë, cilën fjalë e përdor më shumë ti? Për shembull, unë i them, a ma jep, a ma jep në intervistë. Pa tash more çka? Qysh? Çfarë fjale, çka po lyp? Çka po lyp, a? Që po janë pak më Ma ma ina, që një 15 me 15, faleminderit shumë. Që edhe i zetë në shpërblim. Nga Kastrati, Kastrati përveç shpërblimeve 15-15, sot ka vendosur edhe 20 euro. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Doje Loret, edhe 20 euro ndoje. 15 me 15, pizza edhe 20 euro trakla për i shpërndojmë sot. Na duhet me qëndru vetëm këtu brenda, mos me livrit shumë, tragla për arsye të shiut. Prit! Ta bëj zemër. E, më, mos ma prish zemrën. Qysh je? Mirë, E, një lodhë. Këtu ditë me shi? Ka pak, ka pak. Për një me. Mirë, mirë, dhe i këtu në rregull. Trakla po të bën fola, Lutina po të thot fola. Loreta, orë një producente e re, Loreta. Loreta, fola. Thuj folës Loreta. Fola, fola shumë. Loreta. Fola. A di me bo picë? Picë, jo, vëlla nuk di me bo. Se s'din? Po s'kom bo asnjëherë. S'ki bo asnjëherë. Me trajt nuk muj, ma mirë po të kallzoj drejt. Sot, ti pe fiton një voucher me derivate, 15 me 15 edhe një picë. Ku të shkojnë në kastrat, thuj, a guxoj me i mrena në kuzhinë, më ka thonë Kevini me po qysh bëhet. Qysh bëhet, jo thonë. Që faleminderit shumë me respekt. Apo ka punë si taksi? Ka pak, ka pak. Qysh e ki emnin? Gani. Gani. Taksi Ganin me thirrë në pej. Në pej. Respekt, faleminderit shumë. Keni harru me përshëndet Loretën. Qysh je? Mirë, nuk o keq hiq. Po thu jo s'pe shoh pikerit, pe shoh se s'o keq. Jo, jo, mirë, alhamdulillah. Sa vjeti, sa vjeçar je nëse muj me të vet? 70 vjet e 8 muaj dikun. E sa sa ki vozit? Sa po vozit? Shpejt. Voziti valla mas shumë të 100 për kur o 100, ma tepër jo. Tutesh? Jo s'tut na hiq se maj drejtimin tem edhe kryhet. Po. A 120 e 30 se kap se po bojnë deshje. Ja, ja, mos mos i Mos, a kishe dasht me jep aty një motiv, me thonë mos vozitni shpejt, ju lutem. Pa valla ju kisha thonë si e, po shkoj tëna heret qysh po shkrun, po më rri mirë. Kur po ngutna, një orë e gjysë boj, kështu së ngutna, po, po, një orë në Prishtinë jam. 10 minuta, 15 minuta, indiferencë, si gra i 300 ose 100. Po se po duhet mu nalë aty edhe kur gjallë. Po. Jo. Që një picë, një 15 me 15 derivate, faleminderit shumë. Sa vite i bën kastrati më me ditë në këtë javë? Vallai se di veç me thonë ty se 30 vite. Sa? 30 vite. Bravo! Respekt, faleminderit. Hajde mbrana, hajde. A, a, a na lejohet? Me dalë? Po dhe, po i presim. Çka mi ki avollu gjomat? S'po mi tërë mirë. Ha? S'po mi tërë mirë. Qyja gjomat? Pasqyra. A i thujnë gjoma pasqyrë? Gjom. Gjom. Sa vite po i bën kastratin këtë fundjavë? 30 vite. Kush të ka kallzu? E ke marrë vesh përmes rrjeteve sociale. Ua. Cilën fjalë e përdor mas shumti, mas shpeshti? Në ditë. Ku je, që po bën? Ku na e thu ku je? Ku na, ku na e thu ku je? Grus. Ah, okej. Që një 15 me 15 edhe një picë. Faleminderit shumë. Respekt. Tragla pizzat shkun. Gjithmonë n'baksus ti. Vesh ti s'më pe fiton pizzat. Ja, pa picë s'pranon. Pranoj, fola Lutinës i bën. Fola Lutinës, Lutin të fola po të bojnë. Po të thojnë Lutina është sikur, e, sikur kaçkavallin picë. A është sikur kaçkavallin picë? Tjetër, valla, po. Na falni shumë për picë. Qeni 15 me 15 derivate, faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Ku po vazhdojna? Del andaj, del! Qysh je? A një lodhë? Tulna pak se marrë unë. Qysh marrë se më lodhë? Po. Djali i ri, po mirë jam. Qysh je ti? Mirë ka dërë. Sa vite po i bën kastrati? 30 gëzume. Kush t'ka kallzu? E di vetë se njeki çdo pikë. Dhe po të kujtohet që ma bone atë lojën, hajtë kishe po tuti unë e ty. Aj ti ja! A nena. U, hajt kishe po të qas me kish, sesh. Ah. Qeni 15 me 15. Cila pika ma e vjetër e kastratit? A qëto, besoj të bëllingu. Jo këtu. Këtu, a? Këtu. Kush të kallzoj? E di në vetë. Ja, unë të kallzova. Ja, e të bom sinqert. Faleminderit shumë, respekt. Pic, jo, këseri, jo, pic. Atë kum jep? E, prit, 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 rri n'kom, rri n'kom, ku po shkon? Prit ta heqi pak kapelen. Mos ma moj qështu mo. Qështu e mojnë rinia. Qështu e mojnë pak ma më shumë. Hollywood. Po, po. A, qështu. Qysh je? Sa vit? Po, që se një farkulli. Sa vite po i bon Kastrati, këtë fundjavë? Ish dash 15. Sa vite po i bon Kastrati këtë fundjavë? 30. Kush të kallzoi? Ti. Be që, që një 15 me 15, e faleminderit shumë e respekt. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Ku jemi? Qysh je? A kena me të dhuru ty? Po. Po jemi? A s'të më dhuru njëherë? Asnjëherë. Mm, sa vite i bën Kastratin këtë fundjavë? Valla mu pasi më punon edhe shoqja këtu, ma shumë më marrë. Ma shumë marrë në atë pjesën e përparë, ma atje mirë është kvalitet, presin. Sa vite po i bën, mos, mos më ma ik pyetjen. Vite, diku një 3-4 vite po marrë unë. Ja, ja. Ditëlindjen e ka Kastrati. Po. Prej si sa vjet po duhet çel, për shembull si 30 vjet. A s'di që sa vjet të çelin, të është. S'po shkruan dikon logo, a? Si 30 vite. Për që ata e kena bo lojën 15 me 15 dhe mek 30. Faleminderit shumë me respekt. Faleminderit edhe juve. Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit. Ami, ami disa vouchera, ami disa vouchera për leo. Tra Kevin, a u krya? Me mje vouchera. Ku i ki Ami vouchera? 5, a i kemi 5? Po, po, i kemi, jo, jo, kemi edhe disa. Momentalisht edhe 5 vouchera. Okej. Hajde ma shpejt! Aty s'të kom dhurua? Hajde ma gjallë, ma gjallë. Hajde lëshoni një rrugën. S'kena kohë. Qysh je? Që mirë ti, që kam, mirë ti. Shumë dune që pasha. Ku ka dune ti? Qa u bo, ma, qa u bo, qa u bo, ma, qa u bo? Kevin, qa u bo? Trakës s'ba me t'fola. Trakës s'ba me t'fola. Trakës fola. Po t'fola, thuj, du shumë kamjaran dhe në pikë punit. Trakla penin bre. Po, po, Po ku mos me jep dy vouchera? Ves kucaj. Ja, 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 dy, ja, veç. Edhe prej meje edhe prej Latinës. Veç sa më takojnë. Lauretën, përshëndet ma Lauretën. Laureta, përshëndetje. Laureta e re është. A, nuk e nuk e njata, nuk e njata. Ja, va, e që e njeta, është në vazhdim. Që një 15 me 15, faleminderit shumë. Respekt. Ber, Tragla, Berisha për Tragla. Kjo po merr zemrën pej Tragla. A, po të qartët, a? Hajde se folën në Hajde djem, hajde djem. Hajde paren. Hajde se shia ndaj. Shpërblime, veç vendosë në kuti, shpërblim edhe të thirrim. Hajde. Tragla veç na duhet pak ko, deri sot ta kena të lirë, a e kena dhëru personit në fjalë? Jo, a? Qja që lloj a keni me nafta me... Ja, Me benzin? Me plin. Jo, mërë, me benzin, apo? E, që që e di Tragla. E kom hunën në në kuku. Ku që ti që e kom unë? Jo. Përshëndesim Tragla. Tragla të përshëndesim. Faleminderit. Faleminderit. Hajde ish. Hajde se këto s'të kopshi jo. Po e të mashtë të naftë. Nalja, nalja në telefonin. Ku, ku po nxejt e paske? Po, që me bo? Nxehmje në tresh, Sa a? gradë e ki mrena? 38. Nalja more se po të... Qysh marrë ftoft? O Tragla nuk e ki iden sa nxejt e ka mrena. Hin, hin edhe të nxej pak. Uaj, shumë marrë nxejt, shumë e ki. Që me bo? Për temperaturën ta, ta mas? Një mati kohë ka kam mërdhiesh. 15 me 15. Faleminderit shumë me respekt. Më me ditë edhe një pyetje. Sa viti ka bo Kastrati në këtë fundjavë i bën? Sa vite? Jo, jo, s'di. Nuk e din? Jo, po. Që Tragla nuk o ka e din ta rrotlloj. Të rrotlloj me kerr, të rrotlloj. 30 vite më mu më qështu? Sa? 30. O, shumë pas ka bo. Shumë ka bo, e. Faleminderit. Shumë pas ka bo. për të. Ti pas ka bo do vjetë, a? Tha shumë pas ka bo. Pa, ndo ma shumë ka vjetë. Kastrati se Kevini. Shumë ma shumë. A ti mi gro kjerët ki djali i ri? Po. Për një me? A i ki bërtit në erë kështu? Ja. Po, a? Ma, pse po më thu Mario, ma mëre? Duhet më mësu di qysh. Pse? Unë, a din se me të parë në vesë, shumë, me babën tem. Mu mund dalë kjo valla. Për një me? Pa e dhezis. Tani s'ka dert, jeni mësu, që një 15 me 15 derivate kastrat. Hajde, faleminderit. Sa viti i bën kastrati? 30. E tragla, i pari, kes, konsumatori i parë se në gjithmonë, Ja, kallzojsha që i bën 30 vite se është në voucher, e vetëm kë e këqyri, se nuk e di ti, vetëm e pa këtu, atëherë tha 30. Ah, vetëm ti, bravo! Naqëm. Faleminderit shumë, respekt. Ata tjerë në dëshprojshin. Që pa qysh bën këshim telefon, bre. Mos bë bre këshim telefon, bre. Çfarë telefon? Mu, mu si i bëm sësh. Çfarë kjo? 20 qa? Jo, je, a, kjo diçka e... Qysh je? Mirë, ti qysh je? Trakla për të përshëndet edhe Lutina, sa vite i bën kastrati? 30. 30 vite. A dite a kush të kallzoj? E, tash a dita kush më kallzoj. A të pëlqen muzika? Më pëlqen. Qa ja zonin je? Rime. Ja, mërë më qelë qa, ja, mërë ma, ma. Ma, ma, se... Kështu se ku ka edhe muz... edhe dëgjuesi muzikit, kështu që qeni 15 me 15. Faleminderit shumë. Trakla ku a kanë dëgjon muzikun aty. A muzikun e pa ta? A me edhe sa vouchera, i kemi edhe dy vouchera, edhe katër vouchera, shpejt. Ke vetë, atë se s'ki komo edhe dy minuta. Edhe katër. Edhe sa voucher, po dali vouchera. Edhe katër trakla. Po. A je për loj? Edhe ja kom nisë më bona dhe se asë një herë na s'po marim. Vish kjo. Sa vite i bën kastrati? I bën kastrati? Vallaj, bukur shumë, po nuk e di për vite. Sa vite i bën? 30 vite. Po, 15 me 15, në kastrat. Që të aty kuponin bam, edhe fiton. Respekt. Respekte. Raklea Berisha. Berisha. Hajde Berish. Berish! Bënë ma kreativ, atër po thu rrogën, rrogën. Berish, bëma një, një hajt bënë një kuadër interesant. Zdin Berish, a i ka she? Ja, ka bo Berish edhe ti, a? I kojt ti? I Ruhotit. Po, a? Qëtu, komun 5. Komun 5. Sa viti i bën kastrati? Sa, sa viti i bën? Kastrati? Për shembull i ki 60 pula. Po. I hek 10. Po, 50. Sa të mesin? I shton 20? 70. Sa viti ka bo kastrati? 70. Jo, 30. Ndeq, gjeni 15 në 15. Respekt. Ja komplikove shumë. Ja, jo, po, 70, 70. Ku jena? Tragla dhe sa i kena kot, lutna? Hajde, ki kry kohën, o 2 minuta i ki. Hajde ma gjallë, ma gjallë. Hajde edhe 2 minuta, qysh je? Çka bën njeri për 2 minuta shpejt e shpejt? Han buk. Bravo. Qeni 15 me 15, respekt. Sa viti bën kastrati shpejt? 30 më duket. Vese edhe është, për 2 minuta shpejt e shpejt i merr disa dhurata, i ka she? Faleminderit shumë. Tragla po dalën e shpejt për i dhuroj disa këto, përshëndetje. Qysh je? Mirë, jo. Mirë edhe na. Sa vite pi bën kastrati në fundjavë? Kthe kamerën andaj Berish. Kthe. Ku ta kthen kamerën kënej, unë të them sa viti bën një kastrati, ti të thuj 30. A 30? Hajde, ku ta kthen kamerën? Berish, kthe. Sa viti bën kastrati? 30. Faleminderit shumë. Respekt. Bençë, va? 30, vlla, 30. Se lun topi. Përshëndetje, si jeni? Sa viti i bën kastrati? Nuk e di. I ki 20 pula. Jo, a? S'po din, 30, 30 i ka, 30. Që një 15 me 15. Shpërblem, a si ka dëna? Po, faleminderit, faleminderit. Ma, ma, qështë. Më nuk e di të për herë të parë ka ardhë, trakta. Aj. Edhe i kira... Po më do këtë s'kemi ma, a? A s'ka më vauçera? E që aty në gjep që a e kinjo. Qa kim shef që aty në gjep që po thot Latina? Po, jo, të i kena për mas, po s'ka mo vetura momentalisht. Aha. A, vetura. Jo, po, që shon me konë mi mshef, i mshefin qep. Berisha e ka fojt. Shoku Berish. Edhe dy i kena trakla, po unë nëse s'kom ko, këto dyja nuk kthena pa i shpërndo mësionin. Kevin, veç një informacion. Që kena edhe një këtu? Për loj? Hajde trakla. Lëshoja voucherin ja, lëshoja voucherin ta na folim, se përshëndetemi. Lëshoja voucherin. Mos fol, jes. Veç urime, ki fitu. Tung. Fol trakla. Në Poloni, Kevin, çiftet që janë të martume për të paktën 50 vjet, po marrin një medalje, po nderohen me medalje. Kështu që, qa po doket si ide edhe në Kosovë Po? me bo. Çiftet që janë të martume si 50 vjet, ha? Jo, 50 vjet, të paktën 50 vjet që kanë martesë. Po. Kur, me cilën datë? Çka me cilën datë, bo? Ish atje? 50 vjet, çfarë do lloj date? 50 vjet, kush... kush... Hajde edhe një herë trakla se s'po të një mirë, bre. Në Poloni kanë kanë vendosë po ju japin medale çifteve që janë të martum të paktën 50 vjet. 50 Ah, plus. okej. Domethënë kanë bo martesë, ju ka Po, zgjat po, falem, martesa tash çiftit. isho si ditë botërore. Jo, falem, Jo, okej. nuk është, nuk ka ditë botërore. Polonia o Okej, angazhu. po me bo edhe në trakla, ma jepe një super ide. Jo, dhe. Tash me fillu, Faleminderit. ka dalë dale, Mas një 70 vjete. jep medale për, për shumë çifte. Kevin, faleminderit ty, faleminderit Kevin. Berishës aty, Leos, edhe normalisht Kastratit, që është duke festuar Faleminderit 30 shumë. vjetorin. Ton Përshëndesim. Kevin, shihemi.